Në gjykimin për shpërdorim detyre të kryetarit të Mali Shivës, është paraqitur sot fjala përfundimtare e palëve. Prokurori i prokurori speciale, Haki Gecaj, kërkoj shpalljen fajtor dhe dënimin e Begajt që akuzohet se i shkaktoi dëm një punëtori të arsimit, duke ja shkelur të drejtat nga marrëdhënia e punës. Pas administrimit të provave, vërtetohet për tej çdo dyshimi se në veprimet e të akuzuarit manifestohen elementet e veprës penale për të cilën akuzohet. Prokurori më tutje tregoi se Bega i ashkeli të drejta drejtorit Shemse Morina duke e pushuar atë nga puna. Me datë 5/8/2014, në bazë të akvendimit nr. 11/405, të dëmtuar Shemse Morina i ndërpritet marrëdhënia e punës drejtare në shkollën filluar Ganimete Tërbeshit dhe i pushojnë të gjitha të drejta dhe obligimet duke shfuqizuar kontratën e punës numër 11/39. Ndërsa mbrojtja kundërshtojnë në tërsi akt akuzën me arsyetimin sa i është e pabazuar në prova dhe fakte. Akt akuza si e tiu nuk shëron dhe nuk arsyeton veprimin tim krimos të akuzuar të mbështetur në prova, ndërsa provat që janë admisuar nuk kanë vërtetuar në asnjë rast që akuzuari si kryetari i komunës të ketë dëmuar Avokati Kastrati e akuzoi për mospun drejtorin Shemse Morina të dëmtuarin e këtij procesi gjyqësor. Po tetuohet gjithmonë se ndërprer mandatin e punës në kundërshtme. Kur nuk është ndërprer, por është transferuar, pavarësisht se shkon ndërprer mandatin e punës. Ai s'ka çfarë punë. Ai s'ka dhënë punën thjesht. Prandaj na pengrojmë sa një person që s'ka dhënë punën. Sipas akt akuzës, i pandehuri Ragi Begaj gjatë muajve qershor-gosht të vitit 2014 në cilësinë e personit zyrtar ka shpërdoruar pozitën zyrtare dhe autorizimet e tij, duke hapur konkurs për pozitën e drejtorit të shkollës Ganimete Tërbeshi në Astra Zob, edhe pse drejtori kësaj shkolle Shemse Morina kishte kontratë deri më 1 tetor 2015.